Sulmet ruse në rajonin jugor Kherson të Ukrainës vazhduan gjatë 24 orëve të fundit, duke plagosur 3 civil sipas kreut të administratës ushtarake rajonale. Qyteti Khersonit u godit 23 herë në 24 orët të fundit, tha kreu i administratës ushtarake rajonale, duke shtuar se 3 persona kishin pësuar lëndime të ashpërsisë së ndryshme. Në nëntor, ushtria ruse u tërhoq nga qyteti Kherson, i vetmi kryeqytet rajonal, që Moska kishte kapur që nga fillimi i pushtimit, në një pengesë të madhe për presidentin rus Vladimir Putin. Që atëherë, forcat ruse janë vendosur për te lumit nga Kherson dhe rregullisht granatojnë qytetin prej andej.